Parashikimi i motit në RTS. Shikues të radio televizionit shqiptar, për shëndetje. Ndjekim prognozën në sinoptike duke u referuar modeleve matematikore në shkallë europiane. Europa lindore vijon tjetë në ndikimin e rryma vajrore kontinentale duke përmbyllur muajin tetor me motë qëndrueshëm edhe në territorin e Shqipërisë. Por java e parë nëntori do të rikthejë reshjet e shiut ku priten temperaturat e larta. Por dita e sotme në vendin tonë u dominua nga fenomeni mjegullës në mëngjes, kryesisht në verilindje. Gjatë ditës së pati kthjellime dhe vranësira të pakta. Temperaturat e ajrit zbritën në mëngjes duke u luhatur në zonat malore 0-15, zona qendrore 1-25, zona të bregdetare 9 maksimumi 24 grad. Por edhe në Kosovë për 24 orët në vijim moti do tjetë i qëndrueshëm me kthjellime, me pranit të mjegullës në mëngjes. Temperaturat minimale do të zbresin 0-4 grad, ndërsa gjatë ditës parashikohen 13, maksimumi 16 grad Celsius. Ditën e diel në vendin tonë nuk priten në ndryshime në kushtet atmosferike. Pra moti do tjetë me diel dhe vranësira të pakta në orët e mesditës në zonën perëndimore. Temperatura do tjenë në pandryshime të konsiderushme. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Ky ishte buletini meteorologjik, unë juroj natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.